Mi mbrëma dhe mirë se shihemi në Konak në televizionin Sofsa. 100 vjet më parë, në Korçë është shpallur Krajina Autonome e Qarkut të Korçës. Për këtë dhe të tjera, do bizitojmë sonde me historianin Niko Kotheri. Zoti Kotheri, faleminderit që jeni sonde në Konak në televizionin Sofsa. Përshëndetje dhe ju faleminderoj për interesin që tregoni ndaj kësaj ngjarje madhore historike, që nuk i takon vetëm Korçës, por është një ngjarje shumë e rëndësishme politike dhe historike. E mbarë Shqipërisë. Në qëfar e thamesh, ka ardhur shpalja e Krajinës Autonome të Qarkut të Korçës? Është shumë interesante e për të kuptuar e thamet e kësaj ngjarje të madhe historike që ka ndodhur para 100 vjetësh në zonën e Korçës. Duhet të kemi parasysh që ky aktivitet i jashtëzakonshëm i patriotëve korçar ishte pjesë e luftës së parë botërore, dhe jemi në vitin 1916, kur kishte 2 vite që kishte nisur lufta e parë botërore, dhe që Shqipëria ishte kthyer në një vend ndërluftues, ishte pra një shesh lufte jashtëzakonshëm, dhe jemi në një pikë jashtëzakonisht kulmore të zhvillimit të luftës së parë botërore, pra jemi në mesin e saj në vitin 1916, pas 2 vitesh përfundon dhe lufta e parë botërore, pra kuptohet e kulmi se ku gjendemi në këtë moment. Dhe patriotët shqiptar duke patur parasysh ruajtjen e identitetit shqiptar, që paga shumë u realizua si janë drejtyre me ngritjen e flamurit, nisë dhe ndorë 1912 në Vlorë, ku nëshkruat dokumenti i shpallës pavarësis nga 20 delegat nga të gjitha krajinat dhe qytetet e Shqipërisë, por ishte e pa mundur që qeveria e përkoshme e Vlorës të zhvillon të aktivitetin e saj dhe në një periudhë më të gjatë kohore. Kështu që në janar të vitit 1914, qeveria e Vlorës i dorëzon pushtetin Komisionin Ndërkombëtar të Kontrollit, ose që një ndryshe shkurtimisht si KNK, dhe që ata vendosin që në Shqipëri të vinte një princ i cili të kishte mundësi për të qeverisur vendin. Dhe u zgjodh princi Wilhelm von Witt, i cili erdhi në Shqipëri, në Durrës, në 7 mars të vitit 1914, dhe më pas në 17 mars të vitit 14 ai mundi që të krijonte një qeveri shqiptare, e cila nuk kishte aq e qëndrueshme për të përballuar ato reakcione politike që ndodhnin në atë kohë në Shqipëri, por edhe në Evropë. Dhe kjo solli largimin e tij në shtator të vitit 1914 dhe pjesa që solli dhe largimin e princ Vitit dhe që do ta shohim në vonë dhe në ndikimet e Republikës së Korçës ishte kryengritja shoqëtare e Alxhi Qamilit, që ishte një lëvizje anadollake për kohën, që kërkonte rikthimin e një e sundimit osman në Shqipëri, apo vendosjen e princit turk në Shqipëri. Dhe nga kjo luftë që patën shqiptarët patriot me përfaqësimin e ignorantëve, të themin atë kohë, që ishin nën zaptimin e ideve të Alxhi Qamilit, solli që të kishte edhe dëshmorët e saj. Për shembull, Menduza Valani dhe Telemak Gërmenj janë mbytur në Pogradec në vitin 1914. Është një pasazh shumë interesant kur tregohet në kujtimet e Sevasti Qiriazit që ajo thotë ne po largoheshim nga Korça sepse në Korçë në atë kohë ndodhte puçi grek që është njohur në prill të vitit 1914. Ajo thotë që ne largohemi nga qyteti dhe ku shkojmë Pogradec takojmë Telemakun dhe Menduza Valanin. Dhe themi që hajdeni me ne sepse në Shqipëri dhe në Korçë dhe në Pogradec është e pamundur që të qëndroni. Por ata si dimi idealist, thotë Sevasti Qiriazi, nuk na u bindën të ne dhe thanë që do vazhdojmë të luftojmë. Dhe në momentin që ne kemi kaluar, thotë Sevasti Qiriazi, nga Pogradeci për të hedhur më pas në Ohër, kemi marrë lajmin që ata të dy ishin vrarë nga forcat e asaj kohe që ishte një periudhë shumë e turbullt. Dhe që ky është momenti, domethënë, shumë interesant që janë vrarë dy nga figurat kryesore që nëse do të ishin gjallë më vonë do të kishin një aktivitet jashtëzakonshëm në shpallin e Krajinës Autonome të Korçës. Zoti Kotheri, më fal. Për të ardhur brenda jemi këtu. Në këtë momentin nga një ran janë ose më saktë është edhe ndikimi grek jo i pakët edhe për të gjithë juglinjen. Ndërkohë kemi forca të tjera ushtarake të cilat kanë pushtetin e tyre qoftë edhe në juglinjen e vendit, e nëse po, cilat në Korçë në atë kohë ka qenë e vendosur administrata greke me një prefekt i emëruar grek, i cili kishte edhe fuqit normalisht të pjesën e zyrave apo pjesën e fjalë. Për qytetin e Korçës apo për të gjithë qarkun e Korçës? Për të gjithë qarkun e Korçës, por kryeqendra ka qenë Korça. Kryeqendra e veprimeve ka qenë Korça dhe normalisht rrjeta që do të merrte qyteti i Korçës do të karakterizonte edhe pjesën tjetër të qarkut që ishte në zonën e Korçës. Patriotët shqiptar me në krye të ministrit Ligir Menjin, duke parë planin e luftës që funksiononte në atë kohë, u mblodhën në Sofje,
Ku është interesante që të përmendim se te Mister League Armenia aty ka votuar dhe një revist me titull Biblioteka Zero e Shqipërisë, e cila është votuar në rreth 8 ose 10 kopje, bashkë me Kristodakun, i cili ishte një figurë shumë. Gjatë këtyre viteve, 4 vite, 1915, kjo ndodh në Sofia. Dhe duke patur parasysh që Greqia në atë kohë ishte një shtet asianist në luftë. Dhe po që kishte ndikim në Korçës, ndikim në Korçë, patjetër absolutisht, por ishte asianse në arenën e luftës së parë botërore. Dhe normalisht trupat franceze që ishin vendosur në Korçë, 88. Pra, gjatë kësaj periudhe ne kemi edhe batalione franceze, të cilat janë të vendosura në gjithë qarkun e Korçës. Batalione franceze dhe në pjesën e Bobostitës kemi të vendosur, do të thotë kufiri ishte Bobostica që ishin vendosur edhe trupat austro-hungarese që ishin kundërshtim me forcat franceze. Dhe shqiptarët duke patur parasysh që mund të përfitonin nga kjo situatë e tillë, dhe duke menduar që franceze do të konsideroheshin si pushtues në qytet dhe do të priteshin me armë, njëkohësisht do të priteshin dhe grekët me armë, sipas një dokumenti që është dërguar nga Andrea Katundi dhe të tjerët, kolonel de Burnazelit në Korçë që ishte prezent në atë kohë, ata i thanë që do të ishte më mirë që francezët të krijonin një akord me shqiptarët dhe të dytë kishin një armik të përbashkët që mund të ishte greku. Pra forcat greke që gjendeshin në Korçë, megjithëse në atë kohë akoma Greqia nuk ishte në luftë pro Antantës dhe rrjedhimisht pro Francës. Kështu që Franca në moment interesante që kishte një probavit të sigurt dhe duke u bazuar atyre që ka lënë të thënë dhe dokumentuar general Saraj, ai thotë që unë gjithjen në çdo vend që kam shkuar kam dashur që të respektoj vullnetin e atyre njerëzve banorëve të zonës ku unë kam qenë, ku unë kam shkelur me ushtrinë time. Dhe realisht shumë ndodhi, shqiptarët i bënë një kërkesë de Burnazelit, i cili në përgjigjen e tij shumë të thatë u përgjigj që unë nuk merrem me politikë, por unë jam ushtarak dhe nuk merrem me politikë. Kjo përgjigje nuk i kënaqi shqiptarët, të cilët kërkuan e ripërsëriti kërkesën e tyre që Korça të krijonte një administrat në vete, dhe duke u gjendur në një presion të tillë, francezët pranuan që të ndryshonin atë qeveritarin që ishte kryesori në Korçë, nga Burnazeli të vinte Henri de Cohen, i cili ishte një filoshqiptar, duhet pranuar, siç e ka shprehur dhe ai vetë në librin që ka botuar në vitin 1930, 6 muaj histori të Shqipërisë. Dhe më njëherë që në mbrëmjen e parë që ka ardhur de Cohenin në Korçë, ka rënë në kontakt me Themistoklin Gjermeni dhe ka bërë të mundur që të krijonin një akord ku të krijohej një njësi administrative. A mund të themi që këtu fillon e lind kjo ideja për shpallin e krahinës autonome të qarkut të Korçës? Absolutisht po, bile ka qenë netët e fundit të nëndorit dhe netët e fillimit të dhjetorit, kur si pas gjithë kujtimeve që ka lënë ata që ka qenë pjesë e atyre momenteve, tregojnë që nata këdhije gjithë jetë duke biseduar rreth çështjeve se sa më mirë mund të ishte e përpiluar ai dokument që do të nënshkruaj nga profesorësit e Korçës dhe nga profesorësit francez. Dhe që pas disa mbledhjeve të fundit që u bën në shtëpinë e doktor Konstantin Noçkës, në shtëpinë e Eftim Calles dhe në shtëpinë e Themistoklit Gjermenit, pasi u raakorduan të gjithë, pasi duhet pranuar që një pjesë e madhe atyre që u morën me përpilimin e protokollit, kishin përfunduar studimet për juridik, dikush në botën perëndimore, dikush në botën lindore, por që ishin të formuar nga ana juridike. Dhe kjo ishte sidomos formimi i tyre, për shembull në Stamboll apo në Paris, ishte një plus shumë i madh për lëvizjen patriotike shqiptare, sepse shkrishin të dyja eksperiencat e dy botëve të ndryshme të liqëvendis në një dokument që duhet ishte sa më i përkryer dhe sa më i qartë për ndërtimin e krajinës vetë qeveritare, si quen atë kohë, ose autonome. Pse e quen tani krajinë vetë qeveritare dhe jo krajinë autonome? Në qëse marim me shpjegim. Sepse djerim të momente ne e kemi njërë krajinë autonome. Në qëse do të themi krajinë vetë qeveritare, a mos duhet më tepër se sa tjetë objekti joni, tjetë objekti akademisë së shkencave, për ta quajtur kështu? Absolutisht, a ishtë duke patur parasysh... Pra dokumenti original, si e ka patur? Dokumenti original është i makin shkruar në frëngjisht. Dhe në frëngjisht është shkruar të tërë termi autonom. Pra kështu është krahin autonom në frëngjisht të Korçës. Por shqiptarët me Shqipen e para 100 vitëve e kam përdorur vetë qeverin, i cili është fix përkëthimi nga greqishtja, nga termi i greqishtës të vitë që vjen kala autonom, është fix për sepse në Shqipën vetë qeveritar. Sepse edhe për ju pys, edhe për faktin, sepse kohët e fundit shikoj edhe historian, edhe të Korçës, dhe jo vetëm, që kanë dëshirë të quajnë kështu, pra jo më krahin autonom. Kjo vjen edhe për shkak të këtij dokumenti i përkthyer kështu është në origjinë. Nuk është problem për caktimi i emërtimit, sepse është në këtë ngjarje historike në të dyja momentet si autonom, si vetë qeveritar, po jemi e njëjta frymë. Po,
Pavarësi se shqiptarët në të kohën e përdorur kanë dashur që të ishin sa më shqiptarë që në të formulën e tyre dhe kanë përzgjedhur fjalën vetëqeverim, sepse është fiks përkthimi i fjalës autonome. Por nëse përdoren të dyja temat, nuk ka asnjë asnjë. Jemi në natën kur është vendosur për të shpallur krahin autonome Kosovës. Cilat kanë qenë pak në disa nga patriotët? Dokumenti ka përfunduar si redaktuari në mbrëmjen e vonë të datës 19 Pasi është redaktuar dhe shpërcuar nga shqiptarët, në orët e para të mëngjesit, shumë herët e datës 10 dhjetor, Themistokliu ka atakuar francezin, kolonelin de Cohen, të cilit ja ka treguar për mbajtjen e dokumentit, ka mbërë dhe saktësimet pala franceze në fjallë dokument, dhe të nesëmen në 10 dhjetor, pra mëngjesin e asaj dite, rrethorës 10 para dites, ishte zbukuruar pjesa e bulevardit të Shëngjergjit, që është akoma dhe sot emërtuar ashtu në pedonalin e qytetit. Një ditë përpara ishin përgatitur uniformat e policisë të Korçës që patrullonin në mëngjesin e 10 dhjetorit në rrugët e Korçës, por sidomos edhe në zonën ku do të ngrihej flamur. Kjo polici ishte ngritur apo është ngritur është krijuar pra me datën 9 dhjetor të vitit 1916 është ngritur policia shqiptare e Korçës me uniforma të cilat ne fatmirësisht ose fatkeqësisht të themi kemi vetëm një fotografi që na ka mbetur nga uniformat e policisë të Korçës. Dhe që këta njerëz ishin vetdashës, këtë duhet të theksuar, ishin vullnetarë, pra nuk ishin pagesë, ishin policë dhe gjandarë në një farë mënyre që ruanin qetësinë e gjithë qarkut dhe vetëm të Korçës, ishin njerëz që më përpara kishin qenë pjesë e çetave patriotike dhe më pas duke ia diktuar nevoja e lëvizjes patriotike të momentit, ata nuk ishin në pjesë e çetave patriotike, por e kishin zbritur aktivitetin e tyre brenda qytetit të Korçës, gjithë duke qenë në urdhrat e Themistoklit Gërmenjit dhe të tjerëve që arritën këtë fitore historike, duhet të thënë, në datën 10 dhjetor të vitit 1916. Sipas kujtimeve të Nikolaj Zojt, thuhet që ai mëngjes, pavarësisht se ishte një dimër i acartë dhe shumë i ftohtë, kishte një lëvizje të pazakonshme në bulevardin e Shëngjergjit dhe njerëzit ishin ngrupuar në përpara shtëpisë të Themistoklit Gërmenjit, gjatë gjithë bulevardit të Shëngjergjit dhe përpara godinës ku ishte vendosur administrata franceze. Dhe jo rastisht ishte vendosur në atë godinë ku sot po rindërtohet shtëpia e flamurit, sepse ishte e vetmja shtëpi me balkon që shikonte nga rruga. Pra në gjithë rrugën bulevardin e Shëngjergjit, ajo ishte e vetmja shtëpi që kishte një balkon i cili shikte nga pjesa e rrugës e bulevardit kryesor, të themi të Korçës në atë kohë. Dhe më pas njerëzit vazhdonin deri përpara kopshtores edhe shkollës, si ka qenë në ambientet e kishës të Shëngjergjit, dhe akoma më poshtë, disa metra më poshtë se godina ku ngrit flamuri, ishte godina e bashkisë të vjetër të qytetit. Dhe të programuar, shqiptarët dolën së bashku të gjithë delegatët nga shtëpia e Themistoklit Gërmenjit dhe pjesa tjetër që i bashkoheshe delegatëve dhe që vinte nga shtëpia e doktor Konstantin Noçkës, që është afërsisht sot kusht shtëpia e doktor Polenës, bashkohet gjithë turma e patriotëve dhe pasi shkojnë në kopshtore në Shëngjergjit ku Themistokliu mban një fjalim dhe tregon pse janë mbledhur njerëzit dhe pse kremtohet ajo ceremonia asaj dite. Ata shkojnë në godinën ku ishte administrata franceze asaj kohe, që quhej edhe si prefektura franceze, ku protokolli që ishte përfunduar në agimin e asaj dite, unë shkrua nga 14 përfaqësues të popullit të Korçës, ishin 7 të besimit musliman dhe 7 të besimit ortodoks, dhe inkonsistë unë shkrua dhe nga kolonel de Cohen, i cili ishte përfaqësuesi i trupave franceze në Korçë. Pas këtij momenti, në mënyrë triumfale dhe Themistokliu del në balkon, valvit flamurin me shqipojnë dy krenare, të stilizuar pak ndryshe, e cila si stilizim shqipojnë e shohin dhe në pullat e emetuara më qartë dhe në kartë monedat, dhe njëkohësisht flamurit ishte bashkangjitur dhe një kravat me tre ngjyrat e flamurit francez, për të treguar që ky flamur i kësaj republike ka një mbrojtje ushtarake që ishte fuqia ose armata franceze që gjendeshe në qytet. Atje zotë kërthega, administrata e kësaj krahinë autonome do ishte e gjitha e qarkut Korçës, apo do kishte brenda kësaj administrate edhe autoritete franceze? Administrata që do të qeveriste qytetin e Korçës, edhe gjithë qarkun e Korçës, ishte e përbër vetëm nga shqiptarë. Dhe si pika e parë kryesore ishte krijimi i pozicionit të prefektit të policisë, që ishte Themistoklit Gërmenji, dhe më pas ishte këshilli administrativ i krajinës autonome, që përbëj nga këta 14 nëshkrues, të cilët ishin pjesë e nëshkrimit të protokollit, dhe më pasu bëm antar të këshillë administrativ. Dhe shumë interesante të themi këtu që kryetari i këti këshillë administrativ ishte gjithin në ndrim, sepse të gjithë antarët që ishin
antar të këshillit administrativ, çdo një muaj njëri prej tyre ishte kryetari i këtij këshilli. Pra ishte një rotacion i cili dihej që çdo muaj ky kryetar ndrohej për të dhënë gjithkujt me hapësirën e mendimit për të vepruar sa më mirë të ishte e mundur në zhvillimet dhe në punët e qytetit. Duhet të mos harrojmë që gjatë këtij momenti që ndodhi një gjarë historike, përveç se siç e thamë edhe më përpara, karakterizoi moti nga një mot jashtëzakonisht shumë i ftohtë. Në atë kohë kishte edhe probleme shumë të madhe sepse kishte edhe jashtëzakonisht shumë sëmundje në përkamb dhe bënte që çdo ditë të vdisnin mbi 5 apo 6 veta, të cilët sëmureshin nga gripi ose nga sëmundje të ndryshme që ishin të pakurueshme atë kohë në qytet dhe që fatkesisht akoma në pjesën në momentin e zhvillimit të luftës në Korçë nuk ishte ngritur akoma spitali. Dhe me kërkesën e doktor Akim Borjes dhe me mbështetjen e doktor Konstantin Noshkës u arrit që të mund të mblidheshin ato pak materiale që ishin të ngrihej një spital provizor ku të mund të kurroheshin njerëzit. Dhe në të kohë disa farmacistë që kanë qenë në qytet dhe që nuk donin të jepnin ilaçet e tyre për të kurruar njerëzit, me vendim të këshillit të administratës atyre ja u marrin ilaçet, janë bërë pjesa e spitalit të Korçës që kanë mundur të shpëtojnë kush e disa jetë njerëzish nga këta dy doktorë që në fillim e ngritën, të themi, ambientin e spitalit të Korçës që ka qenë i vendosur në godinën ku më pas do të hapej liceu francez. Zoti Kotere, mirë administrata e kësaj krahine autonome, pra po themi administrata e madhe, në Pogradec, në Kolonë, në Devoll, do kishim administratat e vogla që do të qeverisnin këto rrethe nëse mund të shprehim kështu? Teorikisht protokolli përfshinte që do të ishte Bilishti, Kolonja, Gora dhe Opari si pjesë e njësisë administrative që do të qeverisë nga këshilli administrativ i Kolonjës. Po ashtu po gradeci? Në protokoll kjo shkruhet në fillim. Po. Por që u bë mundur që 23 dhjetor, pra 13 ditë pas ngritjes flamurit në Korçë, 23 dhjetor 16, Qamil Panarriti shkoi në Bilisht, ku ngriti flamurin aty dhe mori të gjitha ato të drejtat civile dhe ushtarake për të qeverisur zonën e Bilishtit. Tjetri që bëri Lazo Progri, u cili u dërguan në Osoj për të ngritur flamurin aty dhe për të marrë në dorë gjithë qeverimin e asaj zone. Por pjesa e Kolonjës nuk arriti dot që edhe pse de jure ishte pjesë e organizimit të themi, nuk pati dot mundësin për arsye të luftrave që ndodhin aty që të kishte përvojësuesit e dërguar nga Korçë aty për të ngritur flamurin dhe për të formësuar administratën e atijshme. Po në Pogradec? Në Pogradec, flamuri u ngrit më vonë, dhe pjesa administratës të atijshme u dërguan se Selaj Dimbloshmi, u dërgua August Mortir, i cili ishte pjesë e vëzhgimit francez të themi, por që ishte një shqiptar, ishte një filoshqiptar i mirë për kohën. August Mortir ka kontributin e tij për ngritjen dhe të shkollës shqipe të Pogradecit, njëkohësisht bashkë me Mial Ballkamenin, ata ngritën dhe trupin gjimnastikor që quhet atë kohë në Pogradec, që organizonte të rinjtë atë qyteti në anën gjimnastikore, në anën kulturore dhe në anën muzikore të aktivitetit të tyre të përditshëm. Njëkohësisht ata patën edhe mundësi të vinin dhe dramën Besa në skenë, në vitin 1918 në Pogradec, të pak të si që kemi imazhi nga një fotografi e asaj kohë dhe që shruajtur deri mësot. Vlen të përmendet që Mial Ballkameni aty ishte drejtori i përgjithshëm i arsimit i qarkut Pogradecit dhe normalisht do të zëndsoj një figur tjetër të madhe si që ishte Mial Grameno, i cili gjatë kohës të qeverimit të themi të qeverisë përkoshme të Vlorës, ishte vendosur si drejtori përgjithshëm i arsimit Pogradecit. Dhe më pas, ai të themi u zëndsua nga Mial Ballkameni, i cili bëri të mundur edhe botimin e një kalendari që quhej kalendari i Pogradecit i vitit 1919 dhe 1920. Pra është i nga botimet e para, të themi, që përmendet emri i qytetit të Pogradecit si një njësi administrative shqiptare dhe që normalisht ai kalendar do të botohej në Korçë, në shtypshkronjën e Dhorikotit. Por që aty ka materiale shumë interesante të organizimit të jetës në Pogradec, të njerëzve të ndryshëm që punonin në administratë, por dhe mënyra se si nxiteshin në rrymë për të marrë pjesë në aktivitete të ndryshme kulturore, por që njëkohësisht kishin një shërbim të madh të lëvizjes patriotike shqiptare. Atëherë, çfarë kishte marrë përsipër kjo krajinë autonome, këto zyrtar, kjo administratë? Me së do merresh konkretisht? Ishte jashtëzakonshëm presioni që kishte administrata shqiptare asaj kohe për të drejtuar dhe për të marrë në dorë frenat e qeverimit të një krajine të tillë. Ishte kjo vinte për shkak edhe presionit grek në një ran, apo? Absolutisht po. Në deklaratat që kemi të shkruar nga kolonel de Cohen, në libri që ai ka botuar, që e citova më lartë, thotë që në takimin e parë me Themistokli Grimein, Themistokliu më shprehur dhe thotë që armiqtë tanë më të rrezikshëm unë konsideroj që janë grekët.
Dhe në qëse mendoj që Franca akoma ruan idealet e liri barazi vlazëris, mendoj se është vendi mirë për t'i shpalosur ato. Pra kjo është biseda e pare që ka bërë Mr. Flik Rumeni me kolonel dhe Kohenin, të pak sipas kujtimeve të ditë fundit që janë botuar në Paris në 1930. Atëherë themi të roli administratës, si e ka qenë? Administrata në të kohë kishte një punë jashtë zakonshme, që përfshinte organizimin e gjithë shkaje, duke filluar nga ndërtimi i ambienteve të spitalit. Po kishte thesar? Duke kishte financë? Ajo erdhi më vonë, por hapat e para që filluan të merreshin ishin krijimi i një administrate që secili të pajisej me certifikata, pa të dijeshin se sa njerëz ishin dhe se sa materiale të konsumueshme ushqimore duheshin për ta njerëz. Dhe janë shumë interesante dhe certifikata dhe vogla që janë normalisht me dorë shkrim dhe të bashkë kanë gjithura me një fotografi të vogël që identifikonin banorët e zonës të Korçës në atë kohë dhe që gjendja civile quhej Nofus në kohën e krajinës autonome të Korçës. Dhe sa banor kanë qenë në atë kohë? Këtë shifër nuk e kemi sot të dokumentuar tamam, sepse një pjesë dokumenteve humbën pasi u shkatrua ideja e krajinës autonome të Korçës, por që është interesante që administrata e asaj kohe hodhi në qarkullim për të gjithë banorët e qytetit një librez të vogël e cila quhet defterkë familjare. Me anë të së cilës mund të vinin në depot e shtetit njerëzit dhe mund të blinin okë, që është 1 kg e pak, oka që ishte sistemi i madhës në atë kohë, që i përket orizit, miellit, qymërgurit, gjithë materialeve të tjera që njerëzve ju duheshin si burimi paru për të jetuar. Pastaj me vendim të këshillit administrativ në fillim të vitit 1917 u vendos që të krijoj dhe kartmoneda e parë shqiptare dhe njëkohësisht kartmoneda që është përdorur gjatë kohës të krajinës autonome të Korçës. Dhe sekretar në atë moment i këshillit administrativ ka qenë Vasil Sinxhelo, i cili ishte një jurist i sprovuar deri në atë moment, i cili kishte përfunduar studimet e larta në Athinë dhe që u gjet mes ushtrisë franceze, sepse në ushtrinë franceze kishte edhe shumë njerëz si inxhinierë, profesorë, të cilët ndihmuan ngritjen kulturore dhe në një farë mënyrë edhe bazat e para dhe themelit të jetës në qytet. Dhe midis tyre ishte edhe një ushtar i cili quhej Davir, i cili ishte një drugdhëndës dhe meqense kishte këtë profesion të tillë, atij ju kërkua që të krijonte bocën në dru të pullave dhe të kartonelave që do të shtypeshin në shtypshtojën e Arkimedit Vangelit në Korçë dhe që të ishin banknotat e para që do të hidheshin në qarkullim me shkrimin e tyre shqip. Dhe banknotat e para që janë në qarkullim janë të nënshkruara me titullin Shqipërive të qeveritare. Dhe janë prerë një frangë dhe gjysmë frangë. Këtu është interesante që të themi që franga e asaj kohe e përdorur në kohën e krajinës autonome të Korçës ishte e barazëvlefshme në vlerën e saj me një frangë që përdoret edhe në Paris. Pra u arrit kjo marrëveshje e tillë që për adres të së vërtetës u arrit në ndretimin e Nikolaj Zovit, i cili ishte drejtori i përgjithshëm i financave, ose të themi ministri i financave në atë kohë i krajinës autonome të Korçës, derisa arrin në momentin kur revista L'Illustration e datës 7 prill 1917 në një artikull të saj për mënyrën e qeverisjes të Republikës të Korçës, e shkruar nga Robert Boshe, thotë që nëse sot ka një shtet në Evropë dhe në Ballkan që i ka të balancuar të ardhurat financiare dhe nuk ka deficite, pa dyshim që kjo është Republika Shqiptare e Korçës. Pra arrit votohet një revistë prestigjioze të asaj kohe, siç është L'Illustration, në një format të madh, që t'i bëjë ditur mbar Evropës, madje edhe botës për ekzistencën e një shteti shqiptar të asaj kohe. Është interesante që të kalojmë më pas në 3 mujorshën e parë, në shkurt ose në mars të vitit 1917, kur shqiptarët dhe francezët të mbledhur dhe të buar në Korçë për një festë të caktuar të tyre, midis tyre ngrit kolonel dhe Koheni dhe thotë që unë ju sjell dhe përshëndetjet e si motrës tuaj Republikës Franceze. Dhe kjo i bëri shqiptarët që të mendonin që emërtimi nga krajina autonome ta kthenin në republikë, sepse në kohë Franca ishte republikë. Dhe ata menduan që ne na vinë përshëndetjet nga si motra republika. Kështu që ne jemi republikë. Dhe në të gjitha shkresat më pas detarësimit e shohim si Republika Shqiptare Korçë e emërtuar, pra njësin organizative dhe administrative të zonës së Korçës, dhe ky është momenti kur merr emërtimin si Republika Shqiptare Korçë, pjesa e ndrimit e emërtimit nga krajina autonome në Republikën Shqiptare.
kanë qenë ditë të jashtëzakonshme, të paktën siç duket nga dokumentet dhe nga kujtimet që kanë njerëzit. Është interesant fakti që të themi se sot në rrugën Niko Dodoma gjendet akoma një banesë në të cilën në vitin 1917 u instalua centrali i parë elektrik i Korçës, i cili nuk ishte edhe shumë distancë në via Erore nga Godina, ku ishte ngritur flamuri dhe ku ishte e gjithë administrata shqiptare, dhe që këtë e solli shoferi i parë i Korçës, i quhej Lambi Andrea, ai solli centralin e parë elektrik që me anë të fishave të qarta dhe të trasha mundi që të lifte llamba elektrike për të punuar administrata në godinën ku ngrit flamuri, dhe që rallë erë llambat e asaj godine mund të fikeshin para orëve 3 ose 4 të natës. Kjo tregonte një fund të jashtëzakonshëm që kishte administrata e Korçës në atë kohë. Zoti Kothere, sa ka zgjat kjo administrar e kësaj krajine autonome? Me hyrjen e Greqisë në luftë pro-Francës, dhe në base një nga qëllimet e vetme të hyrjes të Greqisë në luftë pro-Francës ishte aneksimi i Korçës edhe i zonës të Korçës, filluan dhe luatit e para që të ndiheshin në qeverimin e Korçës në raport të raportimit të punës e shqiptarve në autoritetet franceze. Dhe ky detaj u vure që në momentin kur pasi motivacion real dhe të besushëm, u largua nga Korça Endri dhe Koen, i cili si që tam ishte një filo shqiptar i flakt, dhe në vënd të ti erdi një komandant i cili ishte Henri Sall. Dhe Henri Sall ishte një personaj i cili nuk ishte një dëshamirës i qështit shqiptarë, dhe ashtë më shumë nuk e kishte mendjen për të qeverisur shqiptarët, pasi në dokumentet thotë që ai nuk ishte i përqendruar mendërisht, për arsye se kishte humbur 5 ditë në luftë. Dhe kjo i kishte bërë që ai tavuante shumë të qendrohej, mos ishte shumë i përshtatshëm për pozicionin që ndërmarrua. Dhe ai vjen në Korçë, merr drejtimin e krajinës autonome të Korçës ose të Republikës, pra të elementit mbi këshillin administrativ, pra të autoritetit ku shqiptarët duhet të raportonin punët që ndodhin në Korçë, siç ishte vendosur sipas akordit të datës 10/10/16. Dhe është një vetë shumë interesante e Themistokli Grimenjit që i dërgon miku të tij Masje, francezit, që i thot: "Unë jam gati që të ishe nga detyra time dhe mbas edhe të dënohem, edhe pse jam i pafajshëm, por mendoj vetëm që këtë që ta bëj të shpëtoj njerëzit e pafajshëm që ju po e merrni dhe po e gjykoni sikur kanë bashkëpunuar me armiqt e Republikës së Korçës apo me armiqt e francezëve, sepse në atë kohë me policinë sekrete franceze që drejtohej nga Benoit, ishte një llaftari, një tmerr se si njerëzit mund të merreshin, të ngarkoheshin me shpifje, të goditeshin, të keq trajtoheshin dhe të bënin që të pranonin ato si gjëra që nuk e kishin bërë. Dhe të tilla gjëra që kanë ndodhur shumë figurave që ishin pjesë shumë e ngushtë e qeverimit të Korçës dhe e Themistokli Grimenjit. Këtë shumë e famous boy që dhe shumë të tjerët, të cilët të torturuar në burgjet franceze, apo në ato hapsanat që quheshin atë kohë, u detyroheshin të nënshkronin dokumente me deklarime të cilët nuk i kishin bërë. Dhe Themistokli Grimenji e ngre këtë problem dhe shkruan që është e pamundur, thot, që francezët të tillë po shikojnë vetëm interesat e xhepit dhe nuk po shikojnë atë parullën e famshme Liri Barazil Lazri. Dhe në qo se doni, thot, që të vazhdoj Franca tjetë ata dhe mema e Shqipërisë, si pas tyre parimeve mund të vazhdojmë, por në qo se ka një mosmarveshje të tillë, atër është e pa mundu, thot, që të mund të vazhdojt kjo situatë, dhe ju kërkoj, thot, që të bëni hetime të kthjellta rreth këtyre njerëzve që po përpiqen të minojnë marrëdhënien e Shqipërisë dhe të Francës, dhe njëkohësisht të minojnë dhe ndërtimin, të themi, të administratës së Republikës Shqiptare. Në këtë rrethana, ka ardhur edhe menjanimi i vetë Themistokli Grimenjit? Absolutisht, Themistokli Grimenji, sipas kujtimeve të shoqes së tij, duke folur me një nga miqtë dhe bashkëpunëtorët e tij, thotë që në mënyrën se si ka ardhur puna është shumë mirë që ne ta ratisemi nga Korça, sepse shumë shpejt do ta vrasim. Dhe në momentin që miku i tij po dilte nga shtëpia e Themistokliut, ai thotë: "Ktheu." Po është më mirë që ne të ikim dhe të shkatrojmë të gjithë që ngritëm, është më mirë të rrim këtu dhe sikur të na vrasin. Dhe kjo ishte ajo që Themistokliu dha fjalën dhe ndeti deri në fund në qytetin e Korçës, derisa më pas u çua në Salonik dhe u ekzekutua. Vrasja, në çfarë thanë shkruar? Ke një informacion? Vrasja e tij është një enigmë që unë nuk e kuptoj pse shteti francez ka dashur që ta bllokojë për kaq kohë. Pasi në 9 nëntor 1917 ai u dënua me pushkatim nga një gjykat ushtarake franceze, normalisht në Salonik, pasi aty ishte qendra
e franceze dhe ishte vendosur nga gjykata franceze që dosja e pushkatimit të Mr. Kliut të hapej pas 50 vjetësh. Kur u mbush 50 vjetori i saj, profesues nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë shkuan në Francë, në Paris për të kërkuar dosjen. Dhe kërkesa e kthyer mbrapa duke thënë që vendimi i gjyqit u ri bën një gjyq tjetër dhe u shtyllën 50 vjet të tjera. Tani më kthej që pra i bie që në 2017 duhet të hapet dosja e vrasjes të Mr. Kliut Gjermenjit. Po të paktën sipas dëshmive që kanë dhënë patriotët e ndryshëm që kanë qenë pjesë e asaj kohe. Dhe që normalisht interesimi ka qenë shumë i lartë për sa i përket ekzekutimit të prefektit të policisë të Korçës, thuhet që ai në mesnat para se të shkonte në shtëpi është ndaluar nga sureteja ose policia e sigurisë, policia e sigurimit ose nga sigurimi francez dhe është thënë që do vish me ne për të shkuar në Selanik që të takosh Sarajin për të sqaruar disa mosmarrëveshje. Te Mr. Kliut në fakt e prisë takimin në Sarajin sepse gjithnjë e shprehte që në Korçë po ndodhin shumë gjëra që nuk duhet të ndodhin dhe gjeneral Saraj nuk besonte te Mr. Kliut që kishte ndjenjë për këto. Nuk kishte ndjenjë të çfarë ndodhte me këtë qytet. Dhe ai kërkonte që të kishte një takim patjetër me gjeneral Sarajin. Në momentin kur i tha që do vish në Selanik të takosh gjeneral Sarajin, ai pranoi në mënyrë të menjëhershme, bile nuk u shkthyer as në shtëpinë e tij që të lajmëronte familjarët për të shkuar në Selanik sepse ai tha që familjarët e mi dinë që unë vonohem, kështu që nuk është problem që të lajmërojmë ata. Por në këtë natë që ndodhte kjo masakër ndaj Republikës Shqiptare të Korçës, kishte udhëtuar nga Selaniku për në Korçë dhe André Benoit, i cili ishte shefi i zbulimit të armatës franceze të lindjes, i cili ishte edhe në një farë mënyrë që kishte ngritur dhe kurthin kundër Themisto Kliut Gjermenjit dhe i shoqëruar Themisto Kliut nga ushtarët e tjerë francez, pasi në ditën e automobil nuk kishte dhe Benoit prezent, por ishte në automobilin tjetër, të shoqëruar nga disa automobil, ata u nisën drejt Selanikut, ku filloi të montojë një gjyq të Mr. Kliut me arsyen e bashkëpunimit me trupat austro-hungareze që ishin armiqtë të Francës në gjatë kohës së luftës së parë botërore. Dhe Mr. Kliut ju caktua një avokat mbrojtës, por sa përsy e faqe, dhe Mr. Kliut nuk e pranoi atë. Pranoi që ta bënte vetë mbrojtjen e tij dhe sipas të thënave të patriotëve të asaj kohe, Themisto Kliut u dënua nga gjyqi ushtarak francez me 3 vota pro dhe 2 kundër për pushkatimin e tij. Pushkatimi ka ndodhur në mes natën e 9 nëntorit 1917, pasi Themisto Kliut kërkoi që të shkruante një letër e cila do të ishte e fundit e jetës së tij, dhe një letër të cilën e drejtonte Pandelit Sanes, ishte një nga njerëzit e besuar të tij në Korçë, dhe i shkruante që vdesi pa fajshë, ju lutem kujdesuni për familjen time, për nënën, për motrën, për fëmijët, pasi ai në shtëpi kishte një vajzë të adoptuar në Sofje, pra ishte një bullgare e cila më vonë ishte nxënëse në sektorin e Varshavës, njëkohësisht kishte vetë nipin Vasilin, i cili ishte djali i vllajit të tij Telemakut, ishte vrarë para 3 vjetësh në Pogradec në përpjekje me forcat e Avdija Milit dhe të sa bashkëtanit. Dhe ai kërkonte pandelicarit si të kujdeset për fëmijët e vegjël, të kujdeset për shoqen, për nënën e tij, për motrën Aleksandrën, dhe të mos krijonin asnjë incident në Korçë. Pra vrasja e tij mos krijonte asnjë incident në Korçë të frymëzuar nga patriotët, që të mund të çonte në rrëzimin e flamurit dhe në prishjen e protokollit në aprovimin e protokollit të 10 dhjetorit 1916. Kjo letër ka ardhur në Korçë, është lexuar nga shumë patriotë asaj kohe, përgjithsisht është Nikolaj Zoi në kujtimet e tij që këtë letër e mori për të ruajtur Andrea Katundi, që ishte përkthyesi personal i Themisto Kliut Gjermenjit. Dhe që deri më sot me kërkimet e vazhdueshme që kemi bërë, nuk kemi arritur dot që ta gjejmë letrën, edhe duke kërkuar në banesën e patriotit Andrea Katundi, për se mbase ai, siç kishte një zakon thot Nikolaj Zoi, që letrat që ai quante më të vlefshme i futen në përvende të ndryshme të shtëpisë. Dhe kërkimet e erëpasishme nuk e kanë për të mundur që sot ekselit të mund ta gjejmë këtë letër, por që të paktën në pjesën e përgjithshme të saj dim përmbajtjen se çfarë ka ajo letër, pasi Nikolaj Zoi thotë që sytë mia dhe duart e mia e kanë lexuar dhe kanë prekur atë letër. Dhe ato që mban të mënda i ka shënuar në kujtimet e ti përsa e përket letrës të fundit të Themisto Kliut. Themisto Kliut Gjermenji si shtamu përshkatua natën e 9 nëndorit 1917 dhe në Uvaros pas një shenjë identifikuse në varesat franceze në Selanik, në vendin e quajtur Zeyntlink dhe fatmirësisht të paktën në kohën e fundit kemi arritur që të mund të gjejmë edhe fotografinë e varesave të ndërtuara të Zeyntlinkut në vitet 1922 dhe ku shënuar dhe vendi që ku ka qenë i varosur Themisto Kliut Gjermenji pa asnjë shenjë dalluese.
Në mesnatën e nëndorit, gjatkohës që Themistokliu pushkatoi në Selanik dhe merre vendimin fatal i atij gjyqit të montuar, në Korçë mbysyn forcat të shumta të ushtrisë franceze, të cilët vendosën mitroloza në pikat më të larta të qytetit, siç ishte këmbanaria e kishës së Shëngjergjit ose xhamia e Korçës. Dhe të nesërmen, në datën 10 nëndor 1917, Endri Sall, që kishte zënësuar Dekoenin, kërkon një mbledhje të jashtëzakonshme të Këshillit Administrativ dhe gjithë duke patur parasysh atë luatin mendore që ai kishte, pa përdorur pak diplomaci apo pak finesë, ai u thot 14 anëtarëve të Këshillit Administrativ, as duke përshëndetur fare, duke thënë përshëndetje se mirëdita ose mirëmëngjes, direkt i thotë që ne dje kemi pushkatuar të Mr. Ligir Meni për arsye që i dëgjoi ushtarak francez. Dhe unë thotë i kërkoj që ju mos bëni asnjë lloj rezistence, sepse çdo rezistencë do shtypet me gjak dhe do të jetë fatale për korçarët, pasi ne kemi sjell trupa të shumta që të patrullojnë në qytet. Shqiptarët e gjendur të habitur përpara këtij fakti të jashtëzakonshëm, zbatuan porosinë e fundit të Themistokliut që të mos organizonin kryengritje brenda në qytet kundër forcave franceze, sepse do të azisoje dhe Republika Shqiptare e Korçës, si Themistokliu i kishte ngritur me aq mund dhe me aq sakrifica. Në shkurt vitit 1918 u abrogua protokolli që ishte nënshkruar në dhjetor të vitit 1916. Trupat franceze u larguan nga qyteti dhe vendosën qendrën e tyre në Maliç, duke i hapur vendin kështu forcave greke, të cilët erdhën dhe vendosën administratën e tyre në qytet. Por që flamuri shqiptar mbeti i palëvizur deri në, të themi, në fillim të vitit 1919 dhe u ringrit përsëri në vitin 1920 kur Korça u bashkua Shqipërisë dhe u bashkua qeverisë të dalin nga Kongresi i Lushnjës dhe që vendos në Tiranë, që në atë moment u shpalli Tirana kryet qyteti i Shqipërisë. Është interesante të themi që gjithë fuqia financiare e mbledhur nga arka e Republikës Shqiptare të Korçës shërbeu si themeli financiar i shtetit të sapo krijuar shqiptar të dalin nga Kongresi i Lushnjës. Dhe që ato franga që ishin pjesë e Republikës së Korçës ishin tashmë themeli i shtetit shqiptar që kishte kryeministër Sulejman Delvini dhe që shpalli kryeqytet Tiranën në shkurt të vitit 1920. Është një ngjarje jashtëzakonisht shumë e madhe që ka shumë pak kohë të funksionimit të saj, pra dhjetori 16 shkurt 18, por që sipas dokumenteve dhe kujtimeve dhe materialeve është një ngjarje e cila unë po tentoj që gjithin ta zbardh nëse është e mundur ditë pas dite, sepse çdo ditë ka patur zhvillime të ndryshme, ka patur intriga dhe kulisa të ndryshme që dhe shqiptarët luftonin kundër shqiptarëve, ata që ishin me prirje grekomane ose shqiptarë të ndryshëm që ishin elementë që përqafuan disa prej tyre që përqafuan politikën e Esat Bashkëtopëtanit, i cili në të kohë ishte vendosur në Selanik dhe që duhet thënë se ishte një nga kundërshtarët kryesor të ngritjes së Republikës Shqiptare të Korçës. Ai dërgoi edhe dy përfaqësues të tij për të takuar te Mr. Ligir Meni dhe që t'i futte edhe ata në pjesë të Këshillit Administrativ, por që ishte e pamundur që ata të pranoheshin në një organizim të tillë, pasi asnjë nga lëvizja patriotike shqiptare nuk e pranonte frymën e Esat Bashkëtopëtanit që ishte pjesë e funksionimit të administratës shqiptare të Korçës. Zoti Gotheri ishte klasik që ishin së bashku në Konak në televizion.